Shohim se qysh është atmosfera në përqytetet tjera, më saktësisht në Ferizaj. Atje kemi kolegun ton Robin, Robert Boja, i cili ka dhe një mysafir. Afër vetës, Robi, apo na dëgjon? Robi! Robi! Shë kam fohen, Robi. Roba po nanim! Shë ka të vënë me dojnë në telefon. Okej, okay, do provojmë të resh, nuk e di pse Robi. Nuk përna përgjigjet, ndoshta ka pak të lashme me lidhjen direkte, për gjithës se Robi gjindet në qytetin e Ferizajt, si që thashe dhe më herët, dhe ka një mysafir me cilin do të flasë rreth qytetit. Shumë mirë, se... Po, po ashtu edhe rreth angazhimeve të ti. Definitivisht, edhe Ferizaj e nxan një pozit bëgjit mirë në kuptimin e nejave, në kuptimin e jetës natës, jetës ditës, edhe atmosfera është shumë e mirë edhe atje. Si në Prishtinë dyqysh, vështë që është dhe një pak ma i vogël atje, pak ma i madhë mundu me hupë. Pak ma fshat i madhë. Ma fshat i madhë. E kemi regjia Robin në lidhje? Do të provojmë të lidhje me sërësh. Që se finu në vajtë. Filip Lirona, përshëndetje. Po, Robin. A s'ka shinë Ferizaja? Ka përdu me ro shinë Ferizaja. Aja, paska njështë, nështë. Koshi, harroje Prishtinën, çfarë atmosfere në sheshën e Ferizajt. Hajde, tregona të shojmë diçka. Ashtu roshi, o rogat? Olti, cilën e rrëtë rrëtë, të lutna. Kafiterit plot, sheshi plot. Unë këtu kam taku vokalistin e grupit Kthjellu, Mentor Azirin, cilin do të interesoj. Për 21 grad, jemi të Rosso Lounge Bar. Mentor, përshëndetje. O, përshëndetje, mirë se këni ardhë. A jemi drejt për drejti në 21 grad në Radio Televizionin në sceni. Qështë që e sonte? Shumë mirë, pesha dhe vetë, farë atmosfere veç shka njësë mu bo, farë diaspora. Bashkë me Arioni që të kam të najtë jashtë përshka këse shumë fladë. Shumë fladë. Kjo është Arioni, menageri Rosos, Arjan Hajzoni, përshëndetje. Arjanet Hajzoni, në shesh edhe shirë të Roblës. Arjaniti. Mentor, qështë që e sonte? Mirë shumë, erdha dhe me të ndëgju pak pasi që kemi shumë muzikë këtu në Rosso dhe ja, definitivisht atmosfera shumë e mirë. Me nxjerr prez verën për më knaq. Knaqësia më e madhe po besoj për gjithë shqiptarët e Kosovës është kur na vijnë pjesa tjetër e zemrës e familjes bashkëtetare. E vërtetë, un tham gjithmonë që diaspora është infuzioni i shqiptarëve. Do të më ditë që dikon 6 milion në sezon i bin, kështu që më mendu ato janë afër 1 miliard euro që janë hyrë atë mund për diasporës, a do të më respektosh shumë. Megjithatë, megjithatë ato janë diaspora që do vendin mas shumë mas jahudide. Më janë Jewish, people tanë janë Albanians, që dojnë mas shumë të vendin e vetë, që shna do të mi pritë me duar hapër gjithmonë. A, mentor, a jetu i punu diçka me muzikë, me studio, me band? Po, mirëm, të e boni kongë, që tash po një për producentve që punojmë, ka shku në Amerikë dhe së të vjenë, për presëm me realizun, kemi me boni remake një kongës. Për ndryshe mirë, kam qenë me koncerte shumë, disa festivale që janë majtë Brishtin, në Gjakov, kam këndu shumë, ka shumë festivale që pëndodhë në Kosovë, që po, si vjetë këna mu kanë shumë bizi. Do të jetë remake i ndo një për kongëve të Kthjellu ose të Mentorit, apo në i kongë të vjetër qytetare, popullore? Jo, është një për kongëve të mija që po mendoj me bari me, ka kam e një kongë tjetër që kom shkru që është tjetër, janë një dy kongë që për presu me realizu, po nuk janë asë që thojnë verore, dimërore, pranverore, janë të mijat. Muzika s'ka asë ti në realit. Absolut, e shumë mire thoi, po këtu të këna i kanë do pak. I kanë do, i kanë po dimërore, verore dhe... Se si me qenë vërshë ato. No, pashë qare, dhe vërë të vërshë. Mentor, atë karome për cilë në ndeshe, apo për cilë futbola nuk është të bëtë vonë për futbolin? Me dashe, pa dashe, dush me këshirë për shka këse është kampionati botëror. Nuk jom shumë, 100% i dhonën. Onë e di që shumica njëzë që në dhonën mas futbolit lujnë bastore. Onë e bastore asë nuk di me lujnë, nuk di që shmi mush ato. Kështë që i një ekipet e më dhaja, absolutisht komtarët, i një jam për Francë, nuk jam për Kroacin. Pasi që Franca ka tradit shumë madhe futbol dhe gjithmon ka prodhu lejtartë në cilë gjem rritën e. Kështë që para disa vitesh që i bjen në kohën temet studimeve, edhe pse Alban Skënderaj pa të realizu një kong, një balad, një festival, me që ta tonë Kosovë dhe përtoj përmes ro grupit Kthjellu, përmes mentorit edhe djemve të grupit. Edhe ka qenë
Realisht ka qenë knatësi me ju ndëgju, grupin këthelo e kam fjallin, qka po pse nuk pëndëgjojmë do një kong, do një koncert, apo nuk po organizohen atë njërën që shuk ishë dash me u organizu. Është prish pak industrija e muzikës, të përshkak se koncertet janë zhvendosë në për diskoteka, dhe në për diskoteka po këndojnë vetëm zhanëri hip-hop, ka njerë ta këtu këta lavatë, po se të shqetë është kësh problemi, do më që është zhvendosë në për diskoteka. Në kohën kërë unë kam këndu me Albanin, ka pas kafiqe si që është kësot, për shambull, ku kemi këndu live me orkester, e ta shetutje, për shumë e shumisa për këndojnë playback, për dojnë krejta të pare mishti në gjep, nuk po pagu në orkester kërkush. Mentor, e di që s'ka me të pëlqy, po me gjitha to, që shka mundësi një mentor azir, një rock grupi këthjelu në krejtë Kosovën, sidomos në Metropolë, në Prishtinë, në koncert e gjitha ndej, që shka nuk në ofru në Ferizaj atë knaci një koncert madhur mentor azirajt edhe rock grupit këthjelu? Po, absolutit, besej që do të bëjmë, jo? Fatë mërësisht e kemi bënë, jo, du më nga qenë gjatë ditëve të kulturës, Drejtëria për Kulturin i dhe Sport e ka organizu, në e kalon dhën hakun për mëndojme, ato kemi organizu të amfiteatrin bas teatrit, kjo ka qenë një për koncertit që kemi bërë, po, gjdo këngëtore dhe gjdo artist në vendin e vetë paka shumë janë matë rjekun, edhe artistat e Shqipëris nuk është që bojnë koncertit ma shumë Shqipëri, bojnë Kosovë, ne bojnë Shqipëri. Po më duket jemi të prirur me vlerësu tonin atër kër e vlerëson bota. Është të vërtet, gjithmonë, dhe më thonë, flasim për shumë fenomenet ndryshme. Ti në momentin që i bën bumë Prishtinë apo në Tiranë, vend dytë ku jeton, gjithmonë tani kanë më të adit lirën ma shumë. Kështë që? Ama mire the, bën Prishtinë, më ndenjë në Tiranë. Po se Tiranë është kryqëteti, jo në gjithë, Prishtinë është metropoli. Mentor, fanderi shumë për kohën, e di që ke qenë të i përshu për shka të angazhimeve, po gjete kohë me armeni. Fanderi shumë gjithmonë në shëndere, Robert, fanderi. Që përshëndetin nga Blerona, Visari, Mimi atje. Përshëndetit gjitha ata se shumë shpejt shimi në studio. Shimi, fanderi shumë. Fanderi, fanderi shumë. Fanderi, Blerona, e patë mentora Zira, ndërsa këj vogli që u vesh si mësus i Bradoshit. Kjo është Arianeta Tërpeza, për ndrysh është admini Hajzonit në Facebook, prej aty në faqeve të para që në kanë ndrejsh disponimin mëngjes në drek edhe mbromi. Arianeta, që shi? Mirë, po galojna, super, edhe ti që kjo ardhë o po vullë. Unë e kom për ndryshë për shikusit edhe dëgjusit, jam DJ sonë të në Roso, mirë po e kom lëshu një mixtape për më këthy shumë shpejt. Arianet, pandiri shumë të roj punë barë. Pandiri shumë, më në gjesë po të ti mu më sa verë më romë, unë i ty e. Pandiri. Blerona. Robert, apo dhe zonë? A dy binoke, nuk besoj, ka koqës këni po binoke, mirë më roma. Hajde të shojmë për qatë binoke ka fjallën. Rina dhe Rinejta. Rina? Dhe Rineta. Ti e Rineta. Jo, Rina në jam. A Rina dhe Rineta. A ka mundësime më të regu drejt familjarë të adin mjë dalu? Në vorët. Familjave më po, a kështë të tjertë ju. Edhe, sani që më ka interesu gjithmonë kër i kom po dy binoke ose dy binesh, arsyja pse veshën i njëjtë, a është e ndjeni apo keni qef? A jam su qefë, që shtot ashtë e kena qefë. Mos ndryshoj mo. Edhe një sanë tjetër po më interesan me ditë. Nëse ti edhe motra jeni, motra shambullon në Ferizaj, edhe ti e në Prishtinë. Nuk u nga me ndajtë veqë. Për shambull, edhe kjo ndjetë keq emocionalisht, ose kondë një grepë ose diçka, a ndjenë ti? Normal, nuk i në ndo kur me motrën. A ndjenë? Normal. Shqipë të në gjithë, më në arsë muna, se në një vizorë në. E kujnë i të shku, qëtash? Rasa, të të priti. A, qëtash po vi, falderit, shimi. Me në ratë një bovë. Pe kuj? Një bovë si shumë ka marat. A, bovë, falderit shumë. Bleron. Nome. A më të gjohë e Robert? A konaj që pëllohë dhe për njëve? E, baba i binoke më ka tërgu. Ani, shumir. Mësa krejt vetë. Që thënë këto, i pëlqen emisioni, si pas gjitha gjasave. Oke, mësa krejt vetë. Robert, unë po të falenderoj shumë për këtë lidhe kasë të mirë prej Ferizojt, këtë atmosferë që në atune. Po du me folë, halo. Jo, jo, e bole ki. Se, sepse, e nga ozë një safiri por dhe kemi dhe ministri këto. Pandir.